të urdhërojmë për të mira dhe të ndalojmë të këqijat. Në ajetin 110 të surës Ali Imran, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, kuntum khajra ummetin u khrijat linnasi, të emurune bil ma'rufi vë të nhauna anil munkeri vë të uminune billah. Ju jeni populli më i mirë i dalë për njerëzimin, sepse ju urdhëroni që të bëhen veprat e mira, i ndaloni të këqijat dhe besoni Allahun. Detyra e urdhërimit në të mirë dhe e ndalimit nga e keqja bazohet të besimi në Allahun. Qëllimi i kësaj detyre është mbrojtja e shoqërisë njerëzore në përgjithësi dhe asaj islame në veçanti nga devijimet etiko-morale të cilat cënojnë dinjitetin e njeriut dhe shkatrojnë mbarë shoqërinë. Po ashtu, qëllimi i kësaj detyre është mbrojtja e familjes e cila është bërthama e shoqërisë. Të shumta janë devijimet dhe veprat e këqija në shoqërinë tonë. Padyshim se veprat e këqija kanë ndikim të madh e të rrezikshëm në shmangjen e njerëzve nga feja, nga morali dhe nga vlerat e larta njerëzore. Veprat e këqija çojnë në degradimin e shoqërisë dhe në shkatrimin e saj. Transmetohet nga profeti Muhammed, paqja e bekimet Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, se ka thënë: Ummeti im, bashkësia ime do të vazhdoj të jetë në mirësi, përderisa ata urdhërojnë në të mirë, ndalojnë të këqijat dhe bashkëpunojnë me mirësi dhe devotshmëri. Nëse nuk veprojnë kështu, për tyre do të largohen bereqetet, mirësitë dhe do të jenë sundues të njëri tjetrit. Për ata nuk do të gjendet përkrahës as në tokë e as në qiell. Në një hadith tjetër, profeti Muhammed, paqja e bekimet Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: Si do t'ja bënin nëse devijojnë gratë tuaja e shturen të rinjt tuaj dhe ju nuk urdhëroni në të mira dhe nuk i ndaloni të këqijat? Ati i thanë: A do të ndodhë një gjë e tillë o i dërguar i Allahut? A ju përgjigj: Po. Do të jetë edhe më keq se kjo. Si do t'ja bëni nëse urdhëroni në të këqija dhe ndaloni të mirat? Ati i thanë: O i dërguar i Allahut, a do të ndodhë kjo? A i tha: Po, do të jetë edhe më keq se kjo. Si do t'ja bëni ju nëse do e shihni të mirën si të keqe dhe të keqen si të mirë? Vallë, a nuk jemi në këtë kohë? Allahu na ruajt dhe na uzoft të gjithëve.